Zoti Roj, si e shpjegoni mungesën e kryeministit Edi Rama në Asamblenë e Kombeve të Bashkuara, i cili dërgoi atje vetëm presidentin Bajram Begaj dhe në një event kaq të rëndësishëm me shumë gjasa Edi Rama nuk do të kishte munguar. Ka një sinjal nga Shtetet Bashkuara në këtë rast që ka stopuar Edi Ramën? Përgjigjja zyrtare e autoriteteve shqiptare është që kjo punë bëhet me radhë, një herë shkon presidenti dhe një herë shkon kryeministri, po ajo është një përgjigje pa shumë vlerë reale, sepse në fundit siç e dim në shtetin shqiptar zakonisht është kryeministri që ka peshën më të madhe fuqisë dhe sidomos në rastin e zotit Rama, po dhe më parë zotit Berisha, po sidomos në rastin e zotit Rama, ai është një njeri që preferon të mbledh gjitha pushtetet dhe është një njeri që sundon mbi shoqërinë shqiptare sot. Pra të gjitha pushtetet janë në dorën e Edi Ramës sot. Dhe nëse vendos Edi Rama që duhet të shkojë ai dhe jo presidenti, ka shumë thjesht me anë të Ministrisë së Jashtme që ta kryejë këtë punë. Pra, ndonse përgjigjja zyrtare është që kjo është çështje rradhe dhe presidenti është numri 1 i shtetit, e gjëra të tilla që formalisht qëndrojnë, në realitet zoti Rama nuk mundi dot të shkojë, megjithëse sepse e di që agjenda e tij nuk do të preferohet, megjithëse sepse e di që unë nuk besoj që është e vërtetë që nuk mund të udhtojë drejt Amerikës, sepse përsa kohë që nuk ka shpallje të një procesi gjyqësor ose të një vendosje nën atë që anglisht quhet indictment, që të hidhet përpara gjyqit, hedhin në gjyq, ai si kryetar shteti zakonisht lejohen. Edhe Gaddafi erdhi në Shtetet Bashkuara të Amerikës 6 muaj para se të ndodhte ajo që i ndodhi. Por ajo që e shtyn zotin Rama të mos vinë në një mbledhje kaq të rëndësishme, besoj unë, sipas mendimit tim, është fakti që atë nuk ishte për ta pritur askush këtu. Ai nuk do të mund t'ju hidhte propagandë syve shqiptarëve, ta gjine propagandës së tij shqiptarëve dhe t'ju thonte që ky ishte një takim i suksesshëm. Herën e fundit që ka ardhur është përpjekur të bëjë disa takime në komunitet ose të shkojë në përdasma, por tani më ai e di që është në vëzhgimin e shumë kujt dhe do ta kishte të pamundur të takonte njerëz me peshë. Ndaj dhe ka zgjedhur që të dërgoj presidentin dhe ministrin e jashtme në takime formale, ndërkohë më duket pak e çuditshme, ndoshta jo për zotin Rama sepse ai e quan veten vllai Vučićit, por më duket pak e çuditshme që me shumë gëzim dhe me shumë hare ministre e sapo emëruar e jashtme publikon fotot me ministrin e jashtëm serb, i cili është një genocid Marko Đurić, i cili është një genocidues i hapur i shqiptarëve, i cili shqiptarët do t'i çojnë hell. Unë nuk arrit ta kuptoj dot se cili është kuptimi diplomatik i saj, po ndoshta zoti Rama si vlla, që e ka vlla gjaku, që e ka zotin Vučić, do ja shpjegojë shqiptarëve. Apo i bëhet Këshilli i Kosovës në këtë rast, duke qenë se në Truez nuk ishte as përfaqësues të Kosovës? Marrëdhënia midis Kosovës dhe Shqipërisë është një pikë kritike për shkak të Paris-Tiranës, jo thjesht të zotit Rama, i cili ka mbajtur disa qëndrime politike jo të mira ndaj Kosovës, por edhe ndaj përdorimit që është bërë asaj nga të gjithë palët, përfshi këtu edhe Sali Berishën. Fatkeqësisht, mirërisht do thoja, brenda Paris-Tiranës askush nuk e do Kosovën. Askush nuk don ta mbrojë realisht Kosovën. Dhe kjo është një gjë që po krijon një lloj ndarje midis Kosovës dhe Shqipërisë, e cila është e panatyrshme, është e rrezikshme, është pikërisht ajo që duan serbët, grekët. Mirë, po shteti shqiptar kontrollohet nga Sindikata Ndërkombëtare e Krimit, ka ndikime të thella greke, dhe edhe kur palët prononcohen publikisht pro Kosovës, përgjërohen për Kosovën, siç përgjërohet për shembull zoti Rama për fatin e Hashim Thaçit, ose siç përgjërohet Sali Berisha për fatin e Kosovës etj. Kjo është thjesht formalisht, e përdorin për pushtetin e tyre, e përdorin për të mbrojtur mekanizmat e pushtetit brenda Shqipërisë. Shteti shqiptar nuk punon për Kosovën, nuk ka punuar për Kosovën, mirisht, pavarësisht se shumica e shqiptarëve ndoshta mendojnë që shteti punon ose mendojnë se duhet punojë për Kosovën, fatkeqësisht nuk ka
një agent të mirë koordinuar kombëtare që duhet kishte si qëllim të përbashkët bashkimin e trojave shqiptare. Presidenca Trump ka hapur ka hapur mundësinë e zgjidhjeve me bazë etnike. Deri më sot kjo ka qenë tabu, Evropa ende nuk e pranon, mirë po tani më jemi në luftë, pavarësisht se Evropa nuk do ta pranojë luftën me Rusinë, po duket për ditë më tepër se është në luftë me Rusinë, dhe zgjidhjet do të ndryshojnë, mënyra e zgjidhjeve do të ndryshojë, bile mund të themi edhe që ka ndryshuar, dhe në këtë kontekst shqiptarët duhet të ishin të qartë për objektivat e tyre dhe duhet kishin njerëz në krye që të punonin së bashku, të mirë koordinuar për këtë punë. Paria e Tiranës nuk e lejon këtë dhe ndaj dhe është krijuar një lloj ndarje me Kosovën që është shumë e rrezikshme, shumë e tmerrshme dhe që po pasqyrohet për ditë më tepër edhe në opinionin publik në Kosovë. Dhe mua për këtë më vjen jashtëzakonisht shumë keq se për sa kam mundësi unë do të bëj ç'është e mundur me mjetet publike që ta denoncoj këtë fakt që është një nga krimet e përbindshme të Paris Tiranës. Ndërkohë, në Shtetet Bashkuara të Amerikës është rihapur së fundmi çështja e Charles McGonigal, pra dosja ish agentit të FBI-s, ku rezultoni përfshirë edhe kryeministri Edi Rama. Çfarë po ndodh në këtë rast me kryeministrin Edi Rama sa i përket kësaj dosje? A është ai të merruar nga fakti që është rihapur atje, por nisur edhe nga vizita e fundit e Altin Dumanit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Shikoni, unë nuk mendoj se dosja ishte mbyllur pjesa që i përket zotit McGonigal. Dhe pjesë, do me thënë, zoti McGonigal ishte antar për shumë kohë i rrjeteve të brendshme të Shtetit Amerikan, rrjeteve shumë të rëndësishme të Shtetit Amerikan. Në një moment caktuar, ai u soll në mënyrë jo të duhur dhe sigurisht që njerëzit që i kanë shërbyer shtetit marrin dënimin sipas ligjit, por gjehet një mënyrë që ata të favorizojnë shtetin në kapjen e njerëzve që janë fajtor dhe të mbyllet çështja e tyre pa bërë shumë zhurmë. Kjo ndodhi me zotin McGonigal, ai u deklarua fajtor dhe çështja e tij personale është mbyllur. Megjithatë, si kusht i vazhdueshëm i mbylljes me kaq pak, me shumë pak buj të zotit McGonigal, është fakti që ai duhet të tregojë gjithçka dhe besoj që ka treguar gjëre gjatë, të gjitha llojet e lidhjeve dhe cilin do me cilin ai ka bashkëpunuar në punën e tyre kundër interesave amerikane. Kjo është ajo që po rishqyrtohet. Pra, administrata po e rishqyrton edhe një herë dosjen, dosja e zotit Rama ose kujtdo tjetër, se ka dhe njerëz të tjerë të përfshirë, nuk ka qenë kurrë mbyllur. Është mbyllur thjesht pjesa e zotit McGonigal, fajësia e tij është shpallur nga 2 gjykata, ka marrë dënimin për katës dhe ai tani vazhdon të kryej këtë lloj dënimi, ka humbur pensionin e të tjera. Por pjesa që i takon bashkëpunëtorëve të tij, sidomos atyre të cilët ishin të pa përmendur në dosje, dhe disa të tjerëve që mund të mos jenë përmendur as në dosje, po të jenë në ca dosje të tjera, ajo nuk ka qenë mbyllur kurrë. Pra nuk ka pasur nevojë të rihapet. Ka qenë gjithmonë atje, prandaj thash më parë që zoti Rama ka pas dosjen hapur, është praktikisht gjithmonë në vëzhgimin e drejtësisë amerikane, një moment ose një tjetër, dhe sigurisht që kjo është një gjë për të pasur frikë, po për një njeri normal është për të pasur frikë. Nuk jam i sigurt nëse zoti Rama e sheh këtë me sytë e njeriu normal, ndoshta pushteti e ka dehur fort, por është edhe i mësuar ndoshta me këtë punë, sepse ka edhe disa procese tjera nëpër Evropë, të cilat janë në të njëjtën gjendje, që duket sikur janë të fjetur apo askund nuk humbin dosjet. Askujt nuk i humbin dosjet në shtete serioze. Pika e dytë që dua të shtroj këtu është për palën tjetër, sepse ka shumë propagandë dhe njerëzit gënjehen kollaj në Shqipëri, sepse ndoshta nuk e njohin sistemin. Pala tjetër ka dashur gjithmonë që të thotë që ka qenë administrata Biden dhe Sorosi që ka krijuar problemet së Sali Berishës. Po tani ka kaluar mjaftueshëm kohë për të thënë që nën administratën Trump çështja e Sali Berishës
rishqyrtimi i çështjes së Berishës nuk ekziston, me gjithë milionat e eurove dhe dollarëve të shpenzuara, përkundrazi, mendoj që e ka rënduar statusin e vet zoti Berisha dhe njerëzit afër tij, duke u përpjekur të lobojnë, sepse në këtë pikë, në çështjet e interesave të sigurisë kombëtare, nuk ka lobim që të shpëton.